Vazhdojmë tani që të parën të pregatisim salatën pasi në këtë recitë mbushja e kësaj recitë shkon. Edhe me salatë mbrinda, ju mund të përdorni çfarëdo lloj që ju keni dëshirë, por unë po sjell për ju recitën origjinale, pra atë që përmban mbrinda edhe kryplim të gatshme. Do na nevojiten dikon 3 domate, një qep, unë po përdor qep të kuqe, dhe pak majdanos të freskët. Vazhdojmë njëherë i captojmë në copëza më të vogla. Njëherë do i prej domatet, dhe duhet që t'i bëjmë shumë të vogla domatet. Largojmë të pisëm këtu. Vazhdojmë njëherë i prej kështu. Pastaj edhe në pjesë më të vogla. Tu pra në këtë mënyrë, sa më të vogla domatet, aq më mirë për këtë recitë. Edhe qepën, do vazhdoj që ta prej, por qepën do e bëj pak në copëza më të mdoja, që të dalohet pastaj kur t'i shtojmë brenda. Makadanozën e grimcuar kështu imës, e shtojmë të qepa e kuqe, pra të i bëjmë bashk me qepa. Me dorë të i përzije, i largojmë anësh, vazhdojmë tani të shta pregatisim mishën. Tani do na duhet mish pule, ose më sakt, fileta pule. Filetat e pulës është mirë që t'jan të freskëta, që recita të ju del më e mirë. Unë në total po përdor 500 gram fileta pule dhe këtë recit po e bëjt e përshtatshme për 6 persona. Njëjtë edhe filetat e pules duhet që ti prejnë në copëza shumë të vogla dhe i bëj njëherë kështu një lenta të holla dhe të gjata dhe pastaj në formë katrore. Pra duhet ta prejnë edhe miqin e pules në copëza shumë të vogla, sa më të vogla, aq më mirë për këtë recit që po e pregatisim. Edhe mishin e kemi gati, vazhdojmë tani që ta pregatisim. Në një tigan në zjarë mesatar të parën, të shtojmë mishin e pules. Të mishin i pules, do shtojmë 200 ml uj. Mishin e kam larë. Shtë në zjarë mesatar, të ku në 10 minuta kohë do i duhet, derisa mishin të tërhek të rrujnë dhe të zihet. Tani që gati uji është duke u shtirur, brenda do shtojmë 50 ml vaj. Pra në këto lloj recite, duhet që të ketë lëng. Pra po pregatisim tantumi. Shtojmë një luk qele, piper të kuq. Duhet që të na merë një ngjyrë të bukur të kuqe. Ndërsa kryp, sot do përdor këtë krypën më të re nga Izvor, Eurozaqin, është kryp e përzier në brenda me irza. Do shtojmë kështë pak, ja plenë të provoni, me të vërtit është ti të shishme. Të ne do e kontrollojmë mishin e arzier, dhe largoj 2-3 copë jashtë për të kontrollojmë. Dhe me sa duket mishi është zier, lëngë kemi mjaftueshëm. Mishin do largojmë kështu anës, mesin do e lëngë kështu me lëngë, pasi kështu pregatiten tantumat. Vazhdojmë tani largojmë nga zjarri dhe i mbushim. Ne do na duhen peta të gatshme të këtij lloji kështu. Po dashët, mund që ti pregatitni edhe në shtëpi, por ideja ishte që të pregatisim një drekë të jetë të shpejt, pra që nuk do ju merë kohë. Pra të arsye, po i bëj me peta të gatshme. Vazhdojmë tani dhe e lagim me lëngun që kam bitur këtu në mes. Tani këtu do shtojmë në një rinqosh, pak qip me magdanos, pak domate, dhe marim tani nga mishi dhe shtojmë këtu në një qoshë. Tani për në
mbi un këtu 2 lap me pak salt. Saltën e kam pregatitur, salt kusi dhe pak oregano dhe e kam përzier mirë. Dhe do vazhdoj kështu që të shtoj mbi domatet dhe qipën. Tani vazhdoj me mbështjellin. Kapim një herë qoshet dhe e rotullojmë kështu në këtë mënyrë. Shpresoj që do ju pëlqej edhe shija e kësaj recete, e cila me të vërtetë nuk ju merr fare kohë për pregatitje, por bëhet aq e shijshme. Deri në recetën e radhës, mbeteni të përshëndetur nga unë, të dashur miq.